Jemi lodhur nga vendimet në dhoma të kyçura, shpërthen Rudina Hajdari. Ditën e sotme ka nisur me debat sezioni ri parlamentari fundit para zgjedhjeve të 25 prillit, ndërsa kryetari Kuvendit Ruçi ka dhënë sqarime sa i përket marrëveshjes top sekret me Pfizer për vaksinat anti-Covid. Deputetja Rudina Hajdari ka ngritur tonet e shqetësuara nga vendimet që merren në dhoma të mbyllura me 3-4 vet. Si sigurohen këto vaksina, me çfarë marrëveshje vijnë? Ka shumë gjëra që ne mund t'informojmë në këtë seanca plenare, dhe jo të merrem vendime në dhoma të kyçura me 3 apo 4 veta. Me këtë histori jemi lodhur, ka thënë ajo.